Përshëndetje dashur miq, mirë se vini edhe sot në Goto News Albania, ku do pyesim qytetarët se si mund të parandalohen përtunimet në shoqërinë tonë, referuar konkretisht edhe rastit të fundit që ndodhi në Prishtinë. Shkojmë të marrim përgjigjet, ndërkohë që mos harroni të bëni follow, like, subscribe Goto News në YouTube, Instagram dhe Facebook. Unë si qytetar, litarin këtu. Tani vetëm ti varësh në litar, që të mësojnë se kështu nuk mundet. Rruga më e shkurtra të varre, kaq. Se po su bë që ta marrin vesh bota, asnjë nuk ndreqet. Po këta dhe në burti veni uli në kështu që në këtë shoqëri e që ke vështirë. Po keq të vjen ama. Vetëm varja shpëton çdo lloj gjëje. Me që nuk lejohet, edhe burgimi i përjetshëm është i pakt. Të gjen një mënyrë që ti zhdukin këtë farsë ose gjunaf, nuk jetojnë dot njerëzit të qetë. Është për të ardhur keq. Po atë pa shkollë janë derra, nuk janë si shqiptarë. Shqiptarët e Shqipërisë janë njësha për të punjot, të realitet. A shefti... Pse në Shqipëri nuk u përtonua jo gocën ka vaj? Jiri 100 vjetë, për ja këtu në grisën vetë ca, pa të Kosovarit ka si tradit në duke, se shumë të aty, ki Youtube, shë që apë celularit, Youtube në të tregen. Jo shkoj me nonë, shkoj me vlajnë, jo me këte, qës një gjë, jo e dini shumë mirë, që pa ndaj, taj pa shkohëm se i bëhë atinë, atë, ti qëtë mirë që pojnë veri këtu me kohë ata, ti qënë është mirë. Realitetin, kam punu me këtë Kosovarit që në 90-ën, edhe në zori piramid, e mora shofer, e dola piramidën, prishin makinë 2 milion lekë. Përshtyven që është pak e ashtë për kjo që posua, sepse dhe ata shqiptarë janë. Nuk ishë shqiptarë nuk o gjaku janë. Gjaku janë është Shqipëria, rrethet, lorat janë, ishte 6 leqe ka Shqipëria. Jo gjaku janë, jo gjak. A ku njohë shqiptarë hanë të? Ku bo shqiptarë mi këta? Po ja me katë, është politika me politika. Politika e dredhë. Politika e dredhë, si ku e vatë, se shkenë sami të cëtë cëtë jetë. Êshtë e do djetë pak me i repë këtë gjara. Me i repë, qa masa është ke parasysh? Në masa 25 vjetë burke dhe marën punë. Do një vetë me ekserebe, shë të them tjetër. Qa për ma ligje? Dhe të edukojnë pak më shumë nga prindrit që kur janë të vegjel, dhe të kuptojnë që gjdo vajzë është motra edukujt, vajzë edukujt, edhe jo është jo, shme thjesht. Edhe fajka dhe prindi, kjenë se kontrolon fëmijën së ku ishë. Unë jam nonë me fëmi, edhe nuk i kam lini lonë fëmijën në përku kur ishë shatë vegjel. I kontrolojëm, i dijem se ku ishën, ku hynë i kodili. Mirë të ke parasysh edhe djalin edhe vajzën, apo jo? Dyja së bashko, edhe djalin edhe vajzën. Pse djali, po djali shëtizi, fajtën ka dhe prindi dhe shteti. Po që ka maksimumi si gjithë bota, si që ka bota, ta kemi dhe ne. Jo të shkoj për 5 muaj, po për 5-10 vjetë. Dalë e drejtën 6. Kjo me ndonë që është një masë për ndaluse? Po, kjo e ndalën si gjithë bota. Për ndryshë për t'i boj qefi njëra i tjetët, rrimë shu si qemi. A, këtu më ka pengush drejtë. Tu nuk ka, këtu është për vend ekstrem. Nuk kam qatë. Një masë që mund të... Jo, tu të varët e të qeveria, dhe qeveria shoshber. Se shkaktohen për tonimet, o nga vinë? Po dhe ka dhe femra që dhe meshe që jebën dhe në fukara leku, i s'kan leke, s'kan ku e kapën, e zëzdin ku të putë vjedin, qatë bejnë dhe kjo këta punë janë. Ma, i quet prostitucion, jo për tonim. Për tonim po të më referuar rastit fundit, ku vajza ishte vetëm 11 vjeqë, ajo? Gabime pas ta i, po do varur e në litar, e person, që ka berë. 5 vjeta, ati e ti, jo këtu, po ti varësh mund në qendër dhe t'ja obeshe të treken që mund të Skënderbeu. Unë po vete ka që vjetë rrugë, po një gjithë të tilë në jetën time nuk kam, se unë kam fëmi vetë. Ngriju a treken që po aje është vetë kriminel, se ka përdonuar femrët e Shqipërisë, se unë e di shumë mirë se kush e sheti rama që rrau e rrëjt dinën magjistari këtu atërë në atë kohë, plaza këtuja, e donde. Këte kla dhe Matilda Makoqin me fëmi, rrëj artistën më të famshme këtu në Shqipëri, po aje është kriminel vetë, aje është përdonus vetë, e nga do bemi ne më të mirë. Shuja. I urojmë qeverisë që kanë kaluar kanë qenë, i urojmë i lirmetës kushdo dhe kushdo që ta majmë se ka vjetë të tonë që ka vjetë nuk e dy se pa njëri, rovë demokracia, kaqë. Për këtë pytja laj, unë së në thje për gjithin. Si në Evropë, si gjithë Evropë për andalohen. Po si në moshën 15 vjeçare, s'ka drejt prek vajzat e. Përdonim moshë edhe kur jetë 30 dhe patësh një. A jo të 30 vjeçare, përdonim 30 vjeçare, ka, dhe në përdonime, po, a i më thash në pen, si liqë, minerant, 15 e nga 5. Një më është kur... Kur e ka më zora. Ashtu, a i shë më ndalohet. Ligja, e normal, po që së vajzë a rritë gjithë notën papë. E nësi të më ka përdhunu, është kërime në pra djallë që shkonë burkë. Vajza dhe djalli kanë qef të rinë në papë, të rinë më, po pëse duhet të kapësh me zorë? Po sa më zorë, a ju në pije si për kapë në me zorë, të përdërsta provokim. Po ju me të vajzë të provokimin më të bësh në papë, 50 jonë, tujet 50 jonë të mija. Në Kosovë, ishin 5 burra, vajza 11 vjeqe për 7 ore përdhënuan. Ajo pun tjetër. Tani kanë dodo dhe në Shqipëri këto, në Kavaj, në Mirdit, këto si parandalohen. Ajo krim, ajo është në dy shqitetë, një me gjësarë në krim, i papashu. Unë thashtë të the për këto që dalin, ato e... Kretë ti prekë.
pa drejt tani, drejt e taj. Ka dhon zoti, da, me ty, jam me ty. Pa jo atë që kënë bura, toni më të vjesën. Pa i normale, normale, si mas ligji. Ligji du tjetë shumë, kush prodhonon dhe kush vret, për mua, du të ketë me varje. Të dashërmiq që kemi ardhur kështu në fund të Vox Popit për ditën e sotme, shpresojmë që t'u ketë pëlqyer, mos harroni të lini komentet tuaja në YouTube, Instagram dhe Facebook Gota News Albania.